Mirë se u kthyet në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Në lidhje të drejtë për drejtë kam tani Visar Ymerin, personaliteti i politikës dhe jetës publike në Kosovë e në Shqipëri. Shpresoj që të jetë në lidhje të drejtë për drejtë. Ja ku është Visar, përshëndetje, mirë se erdhe në program. Përshëndetje, Adi, faleminderit për ftesën. Që nga takimi ynë i fundit, ajo mjekra është bërë e bardh. Po. Si e dijo, dua të të flas regjia, mund të më në ndonjë mënyrë mund të balanconi një çik atë, më largoni që të kem mundësi të qëndroj me Visarin në mënyrë të jo të shproporcionuar, nëse është e mundur. Ndërkohë që ju vazhdoni punën, unë flas. Atëre, natyrisht që është diskutuar shumë kohët e fundit, Visar, një vendim kryeministror i kryeministrit Kurti për reciprocitetin raport me tabelat e veturave me Serbinë. Një veprim i cili duhet thënë pati një mbështetje shumë të madhe edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe që pastaj rezultoi me negociatat të detyrueshme dhe me zgjidhje, por nga të dyja palët. Ti duke qenë shumë i ndjeshëm dhe duke njohur shumë më shumë se shumë të tjerë në raport me motivet, qëllimet dhe mekanizmin me të cilin kryeministri Kurti operon. E ke mbështetur këtë gest kryeministror? Tash mendoj që kjo problem do të shtrohet disa rafshe. Rafshi i parë është kjo e drejta e Kosovës që të veprojë në mënyrë të tillë, që natyrisht është e padiskutueshme. Ne kemi pasur një situatë për një kohë gjatë në të cilën mënyra se si është sjellë Serbia kash i dokumentacionit dhe të rastarëve të makinës të lëshuara nga Kosova ka qenë disproporcionale me atë se si jemi sjellë ne si Kosovë. Ka shi tabelave të lëshuara nga Serbia, dhe tash duket që implementimi marveshjes do të ndryshoj këtë gjë, pra prej vendimit qeveritare dhe të marveshja e rritë në Bruxelles, kemi një lëvizje drejt barazimit të sjedis, dhe më thonë në rafshin formal. Në anën tjetër, duhet potencuar pashtu që marveshja nuk është e rritë. Ne këtë marveshje kishim arritur në vitin 2016, problemi me atëherë është që ajo nuk është zbatuar, s'po ku jo nga ana e Kosovës, që i bje që dhe Serbia nuk e ka zbatuar. Por këtë marveshje për këto letrat e barda që i njitë e simbolive shtetrove në të dyja lojët e targave, është prej vitin 2016. Problemi pastaj është mënyra se si e ka trajtu qeveria Kurti këtë problem, ose këtë qështje, jo në kohë të mësë dëshpërish sepse e marvesha kështë skaduar në shtatorë dhe qeveria ishte obliguar që të bëjt një shkane të drejtim, por ma shumë në mënyrën se si e proklamën këtë marveshje si një lojt fitore absolute shumë të madhe të Kosovës. Êshtë në fakt një fitore absolute shumë e madhe? Po shi, bëzbatimi i saj mund të jetë fitore, po jo marvesha si e tilë, sëse marvesha si e tilë me përmbajtjen e saj është e vitit 2016. Dhe tash mënyra se si ne kemi zbatuar këtë marveshje dhe nëse këtë veprim të qeveris e analizojmë në një lojt kështu trendi pak ma fatgjat të qasës që do të kemi kashin dialogut me Serbinë, me ndrej që këtu do të duhet që të kishim vëmendit më të madhe, dhe qëfar ka ndodhë këtë rast në Bruxelles është hera e parë që kryeministri Kurti ka nënshkru marveshje me qeverinë ose zyrtarët e Serbisë. Visar, duhet të ka qenë kunder këti procesit të dialogut, tash për bëhet pjesë e këti procesit të dialogut. Pse për e thëmë të dhe pse kjo është të rëndësishme, jo shumë në bëja të se shfar ka thënë Kurti kur ka qenë në opozit. Më falë, duhet të vedem të të nërpresë vedem një qast. I është diskutuar shumë, zotit Kurti, këtë periud nga disa zëra analitik të Kosovës, një loj qëndrimi me dy portrete, si me thënë, a i gjithmonë gjatë kohës në opozit ka kundështuar, ose nuk ka marë pjesë, ose nuk i ka parësit frytshme, i ka parësit gabuara marveshjet dhe arritjen e disa, realizimin e disa negociatave, ndërsa tani në rolin e kryeministrit po i bën ato. Po në fakt, Visar, dhe ti ishe duke e thënë këtë, ti mendon që e në një kuptim kjo analizë që i bëhet zotit Kurti me këto dy Kurti për para Kurti tani, mendon që në ndonjë mënyrë e dëmton performancën e ti si një pushtetar i momentit? Gjithësësi, po mendoj që shkaqet, faktorët, arsye që të shtynë drejtu jënë të rëndësishme për t'i analizuar. Dhe mendoj që veçanërisht për mu, për të arme në Kosovës,
Jo vetëm të qeverisë Kurti, është e rëndësishme që ta bëjmë një lloj trajtimi në mes të dy proceseve të dialogut, cilat janë potencialisht të ndryshme. Pra kemi pas të procesin e Bruxelles, që i ka filluar në vitin 2011, i cili është quajtur si dialog teknik, dhe i cili si qasje ka pas dy postulate të thësha kështu problematike. Po, ala ka qenë që kjo shpresa shpeshherë e pa kuptim që përmes kështyre arritjes së marrëveshjeve inkrementale, pra të fushave të ndryshme të bashkëpunimit ndërshtetëror, kështu do të arrim deri te marrëveshja finale. Kjo ka qenë logjika para shumë e dialogut të territorialit të Bruxelles, dhe është një logjika tjetër pastaj e cila ka marrë forma të ndryshme gjatë qeverisjeve të ndryshme si ide, e që është kjo logjika që të ulemi të flasim për problemin madhor që kemi me Serbinë, e që është njohja reciproke, sepse pastaj në kuadër dhe në suaza të njohjes reciproke, çdo gjë tjetër do të vijë me. Dhe tash Kosova ka qenë e përgatitur për një kohë gjatë, ose nuk ka pas dialog, që do të hyjmë në fazën finale. Atë të diskutimit të njohjes ose jo dhe kompromisit që do ta sillte të njohjen. Me qeverinë Kurti 2 po kthehemi në dialogun që ka qenë prej vitit 2011. Tash nuk po gjykoj nëse është mirë ose keq. Jo, po duhet ta kemi në vetvete ky në vetvete ky vlerësim që ti sapo bëre dhe disa zëra të tjerë i bëjnë në vetvete kjo të regon që, jo domosdoshmërisht, retorika individuale në gjatë kohës në opozit, pas ka qënë domosdoshmërisht e drejt. Pra, në momentin që ne jemi në opozit, thurim ëndra dhe bëjmë kritika, dhe në momentin që jemi në qeveri dhe kemi pushtet, jemi të detyruar të veprojmë, si që veprojmë, pra linja qeveritare e vazhdueshme. Kjo automatikisht, visar, e bën kryeministrin Kurti, po aq të dobët, vulnerabël dhe të sulmueshëm sa kryeministrat e tjerë. Deri diku. Do më thonë tash natyrisht kryeministri Kurti është megjithatë më një kohë shumë të kufizuar si kryeministër dhe rrjedhimisht nuk mund ta gjykojmë në tërsinë e tij, sepse në vitet ku mirë, po problemi për mua është që parimisht ne kemi rritur te ky dialog inkremental ta quajmë kështu, i këtij ambiguitetit konstruktiv që është përdorur si formulim fjalish dhe tekstesh, dhe i cili ka dhënë maksimumin për Kosovë. Nuk po them që nuk ka pas arritje fare aty, po mendoj që e ka mbri limitin e mundësive. Dhe vazhdimi me të njëjtin dialog, mendoj që nuk është i dobishëm as për Kosovën, e as për zhvillimet e bashkëpunimin rajonal të nevojshme të domosdoshëm. Duhet të bëj raport me Kurtin pastaj, ato që e përmendët, dhe në raport me historinë konceptuale, politike të devizës vetëvendosje, kemi një transformim kogja të madh të politik bërjes nga vetëvendosja në pushtet, krahasuar me propozimet e saj në opozit. Tashu nuk jam na jep, thëmë që mundër që ta mbosh 100% atë që e ke thonë në opozit, por unë mendoj që ky lloj transformimi që ndodh duhet jetë më gradual, më përbrenda një koncepti politik, pra që të mos kemi edhe tjetërsim përveç se transformim, dhe në anën tjetër duhet jetë i shpjeguar. Një prej problemeve madhore që unë kam me mënyrën se si kryeministri Kurti dhe qeveria ti sillen ka shik këtyre çështjeve, për cilat vetë vendosa siç e dini ju, ka pas një mendim kogja të qartë dhe të formësuar, është heshtja atyre karshi përgjegjësisë që kanë ndaj shpjegimit e ndaj opinionit publik. Pra unë jam besimtar i asaj që quhet në gjuhën kështu teorike, të demokracisë deliberative, pra të demokracisë në të cilën përmes të folmës ne arrim. Ka bërë një përshtypje shumë të madhe, duhet thënë, gjatë këtyre muajve, një tërheqje shumë e dallueshme e kryeministrit Kurti në raport me të folurën publike. Si me thënë, në qofë se më përpara ka qenë relativisht i mbritshëm, tani është pothuaj i pambritshëm. Bile, unë nuk e di nëse, pse mendon e bën këtë gjë, e bën për të vetëmbrojtur, e bën për të mos dhënë shumë që të bëhet që ti kthehet në kërcënuese, apo mendon që mund të jetë e paramenduar për një lloj misterioziteti të pushtetit, duke u parë së largti për të ruajtur të njëjtin mrekullim që Zoti Kurti i ka shkaktuar të vetëve deri ditën e zgjedhjeve. Po ka, e ka edhe këtë dimension të cilin base nuk është të tepër ta quajmë si kuazi religjios, në kuptimin e mrekullisë së qeverisës, e cila pastaj e merr në formë të mitit, e miti nuk e ka të mundshme me ekzistuar nëse ballafaqohet me të kundërtën e tij. Po mendoj që është edhe mbase kjo brutaliteti elektoral,
si nevoj për të mos u ballafaquar, pra çfarë po bën Kurti prej se është bërë kryeministër, është që ballafaqimin e vetëm që ka në kuvend, në të cilin ballafaqohet me partitë opozitare të pranishme në kuvend, pra Lidhën Demokratike, Partinë Demokratike dhe Aleancën për Armeninë e Kosovës, dhe po e shfrytëzon shumë këtë sentimentin popullor i cili ka qenë me 14 shkurt të këtij viti kur vendosja fitoi 50% të votave, e që po vazhdon si inercion edhe sot, pra të një lloj mosbesueshmërie gati se absolute ka shik këtyre partive, ballafaqimin me cilat pastaj bëhet shumë i lehtë. Pra Shiko, nuk është çështje nëse qëndrojnë argumentet ose jo, është çështje nëse kanë kredibilitet persona që i thonë argumentet. Dhe ta shkurti dhe ballafaqim mediatik do të kishte përballë njerëz të cilët kredibilitetin nuk kanë as të lënduar sa e kanë partitë opozitare aktualisht në Kosovë. Lidhimisht ballafaqimit do të ishte më i vështirë. Dhe këtë drejtim mendoj se këtë po e përdor edhe për arsye elektorale. Për para se të bëj një pyetje në raport me angazhimin e kryeministit të Shqipërisë në këto skenat tipike kancelarike të vogla, të takimeve një me një, ose të influencave që natyrisht kanë edhe ngacmime konspirative të firmave me agent që ne ndërtojmë në Ballkan, duhet thënë, për para se të bëj këtë pyetje, du të bëj një pyetje një që provokative në raport me atë që pritet ndodh mbas disa ditësh në Prishtinë për zgjedhjen e atij që do të drejtojë bashkinë, komunën shumë të rëndësishme, më të rëndësishme të vendit, atë të Prishtinës. Ti ke qenë kryetari i vetëvendosjes, natyrisht ke qenë njëri i rëndësishëm i vetëvendosjes dhe natyrisht e një fat forcë. Forca që fiton kryeministrin, që fiton zgjedhjet, ka një fuqi shumë të madhe për detyruar të paktën elektoratin e saj për të zgjedhur njeriun i cili do të sipas partisë në pushtet të drejtoj kryeqytetin. Është shumë e rëndësishme. Mirë po, nga ajo që po ndodh, në të paktën 24 orët e fundit, pavarësisht se forca e tij, pra AAK, është në një kuptim një parti tani më e vogël, por e fuqishme në drejtimet e bashkive dhe të komunave të qyteteve të shpërndara në Kosovë, të paktën në zonën e Dukagjinit, Haradinaj Daut ka më shumë pikë se sa vitia i cili është mbështetur nga fuqia më e madhe elektorale kosovare, por në vetë vete ka një damkë të vështirë për të rikuperuar që është dështimi, si që thonë analistët në Kosovë, dështimi i ti personal si Ministri Shëndetësisë për të marrë me në mënyrë profesionale të ndershme dhe të drejtë me Covidin në Kosovë. Ti vetë, duke i te i kaluar të gjitha lidhjet që mund të dëmtojnë analizën tënde të ftohtë. Ke një analizë të paktën për dy njerëzit që do përplasen fort, që është Haradinaj dhe Vitia? Ke kuptuar në një gjë që mund të ndodhë? Po, tash unë nuk e di, nuk është se kam pa ndonjë sondazh së vonë për Prishtinën, nëse ku do jetë vara dhe si. Mund vetëm flasë nga kështu për cilja fushatës edhe mënyra se si janë paraqit kandidatët dhe është për mendimin tim hera po që në Prishtinë nuk kemi një garë mes dy personave, po garë është mes së paku 4 personave. Dhe mendej që kjo është një kështu fenomen i rëndësishëm dhe pozitiv demokratik që po e shohim për komunën e Prishtinës, sepse secili prej kandidatëve ka pas një paraqitje të jashtëzakonshme me përjashtim të zotit Vitia, i cili si që dini edhe ju deri në mos gabosh atje ose pardje, nuk është se është marrë shumë me fushatën në Prishtinë, mes ka qenë ministri i Shëndetësisë. Atash zoti Vitia ka një problem të jashtëzakonisht të madh, të cilin mendoj se sigurisht do të tentojnë ta rikuperojnë, nuk e di sa do të arrijnë ta rikuperojnë. E ajo është ballafaqimi me pandeminë dhe këtë valën e fundit që kishim shumë afër pranë shtator, në të cilin edhe numri i rasteve të infektimeve dhe numri i rasteve të vdekjeve ka qenë jashtëzakonisht i madh krahasuar me cilën do fazë historike të pandemisë prej vitit 2020. Dhe tash nëse zoti Vitia ka qenë menaxhuesi i kësaj drejt për së drejtë, siç është proklamuar nga vetëvendosja, atëherë i bie që praktikisht edhe pas ka të shtuar në këtë pikë. Në anën tjetër, zoti Vitia ka qenë për një kohë gjatë kandidat i padiskutueshëm për Prishtinën dhe tash nuk është më i padiskutueshëm. Prapë nuk po them se nuk fiton. Nuk e di nëse gara Prishtinë do të përfundoj pa balotazh ose jo, por nëse do të përfundoj në raundin e parë, edhe kjo mbetet pikë pyetje. Po çka mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme, përfshin zotin Haradina që e përmendët ju, është që gara në Prishtinë këtë radhë është gara në mes të partive politike në kuptimin që i kanë investu energjit dhe asetet e tyre më të rëndësishme në gara në Prishtinë.
Dhe kjo mendoj që e bën garën jashtë zakonisht interesante. E dyta pastaj është që veçanërisht zoti Haradinaj dhe deri diku kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës kanë treguar një shtërvjesi të jashtë zakonshme në prezentimin e programit të tyre. Qoftë se kanë fillu shumë më herët, qoftë edhe për shkak të investimit në ide që tregon se kanë menduar vërtet atë se çfarë do të bëjnë me Prishtinë dhe çfarë do të thotë se janë më mirë për Prishtinë. Unë të që ka mund të them nga një analizë shtu jashtë me pa emna të përveshëm, mendoj që nga përvoja edhe politike për dhe sekretari Prishtinës, edhe mas edhe nga ajo që kemi parë në rajon, është që kryetari të krye qytetit veçanërisht, në një vend si Kosova, ku një pjesë konsiderueshme financave të kompanive, të ndërtimi, është më rallë, jënë të përqendruar në krye qytet, përveç dijes edhe vullnetit politik, i duhet domosdoshmërisht edhe guximi. Sepse pa e pas guximin me u ballafaqu me problemet e qytetit, e ato nuk janë për herë vetëm në kuadër të ligjit e as vetëm në kuadër të dijes ose mos dijes politike, e keni parasysh çfarë flas. Vullneti politik dhe dija mund të përfundojnë në pamundësi. Dhe në këtë drejtim konsideroj që qytetarët e Prishtinës kur të vendosin për atë sekondë të vendojnë, nuk do duhet ta mohonin këtë fakt që është i rëndësishëm për qytetet më lasi që është Prishtina. Kemi ardhur në pyetjen e fundit, më thonë nga regjia, mund të bëjmë një pyetje të fundit, Visar. Kryeministri i Shqipërisë, edhe kur ndodhi akti kryeministror i reciprocitetit, ai e vlerësoi në të folurën e tij publike aktin e reciprocitetit, por ama tha që duhet vazhdoj komunikimi, pra shumë i shqetësuar kryeministri i Shqipërisë, që të vazhdoj komunikimi midis Kurtit dhe Vučić, dhe analistët atje dhe këtu, edhe pse ata analistë nuk treguan në një disens, në një kundërshtim shumë të madh gjatë kohës që kryeministri i Shqipërisë erdhi atje për t'i dhënë qoses një dekorat të nivelit të 17 në radhën e dekoratave që kemi ne si shtet. Pra duket sikur ka një lloj shqetësimi shumë të madh se mos zotit Vučić i prishet në një kuptim qefi. Tani duke pasur parasysh që ti je mjeshtër i komunikimit publik, se e ke edhe pjesë të studimeve të tua personale, me pamja e sociopsikologjisë komunikimit. Si pas mendimit tënd, në një frazë të vogël që bën sintezën e gjithë analizës që ke bërë muajin e fundit, është sot kryeministri i Shqipërisë bindës për popullatën në Kosovë nga 1 deri në 10 sa? Aty mendoj që nuk është se qëndron shumë mirë, zoti Rama, për shkak të dy arsyeve, dhe më thonë, në njërën anë mënyra se si aje ka i ka trajtu çështjet me rëndësi strategjike. Veçanërisht këtë temë në Open Balkans, mendoj se më shumë është keq kuptu se sa është mirë kuptu në Kosovë, dhe kjo vjen edhe për faktin që forca kryesore politike në Kosovë kanë qenë kundër kësaj ideje që është transmetu pas taj edhe si një kundërshtim ndaj personalitetit të Ramës. E dyta mendoj që është edhe ky raporti Kurti Rama, që ka edhe dozat të theksuara të personalizimit, faktikisht. Mirë po, unë mendoj që ardhja e zotit Rama në Prishtinë në kohën kur ka ardhë, pra në si të them kështu, pjedestalin e kacafytjes sonë me Serbinë, problemeve dhe veçanërisht kërstimeve nga Serbia, mendoj që ka pas një hon jashtëzakonisht mirë për Kosovën ndërkombëtarisht edhe për popullin e Kosovës, sepse përkundër frikave të ndërtuara tash së voni u tregua që Tirana zyrtare është në krah me Kosovën, kur është kjo e domosdoshme. Dialogu me Vučićin pastaj, mos harojmë, nuk është vetëm kërkesë ose ide e zotit Rama, është kërkesë dhe insistimin të kontarëve që besa është të qëndërimi qeverisë Republikës Kosovës. Kështu që mendoj që e të projmë nëse ne i bim qatë zotit Rama për atë se si a e shëtë. Dhe më thonë rëndësinë e dialogut në mes të qeverisë e Republikës Kosovës dhe zyrtarëve në Beograd, sepse të njëjtën gjë, edhe pse jo verbalisht, praktikisht e praktikon edhe qeveria jonë, e jo vetëm kjo qeveria e Republikës Kosovës. Që të drejtim, mendoj që një gjë që është domosdoshme dhe që shpresoj që do të tejkalojmë, është që marrëdhënia Tiranë-Prishtinë të mos mbarë nga pëlqyeshmëria personale, por ta kemi përgjegjësi politike të domosdoshme së kultivimit të tyre. Po ti nuk mund të kërkosh këtë Visar në hapësirat mbarë shqiptare. Ne o të duam dhe të kafshojmë, ose të duam dhe të lëmë, është një marrëdhënie e tërë kontradiktore e cila qëndronë brënda nesh. Visar të... Që të këpëmtar është.
Të falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit, është gjithmonë kënaqësi kur flasim bashkë në televizion. Të falenderoj me gjithë zemër. Faleminderit. Dashur televizionistë, unë sapo përfundova bisedën me Visar Ymerin, ai është drejtues i Institutit Musine Kokalari në Prishtinë, është gjithashtu ish drejtues i vetvendosjes dhe një njeri i cili gëzon personalisht një respekt në nivelet akademike dhe jo vetëm, për shkak të integritetit personal dhe të qasjes direkte ndaj analizave për shumë çka që ka lidhje me fatet e Kosovës, Shqipërisë, shqiptarëve në përgjithësi. Ndërprerje e shkurtër, publicitare, sa të rregullojmë studion, sepse profesor Kame ka mbritur dhe po bëhet gati, dhe më lejoni t'ju them që domethënë cila do jetë një nga pyetjet shumë interesante. Përfytyroni disa vajza e djemtë të rinj që studiojnë në Institutin e lartë të arteve, jetojnë tek konviktet. Aty lindin, po thuaj, në të njëjtën kohë, dashuri shumë interesante. Fejesa, martesa, bashkëjetesë, do të thënë në zonën e afër njëri tjetrit. Miqësira që zgjasin me dekada. Shumë çka ndodh në leximin e identiteteve të njerëzve të famshëm, Timo Floko, Birça Asko, Minela Borova, Robert Ndrenika, Vllazi Serbo, e shumë e shumë njerëz të tjerë, të cilët janë shok në një moment të caktuar, kur ka energji të madhe krijuese, nerv për të çarë përpara, një ego e bukur mbase jo e bukur dhe një konkurrencë e shëndetshme mbase jo. Për të gjitha këto ne do ta pyesim profesor Kamen sapo të ulemi në kotukët e bisedës së fundit. Mos u largoni nga ne.